pensioni, paga, ka shumë faktor. Njerëzit i ka pajis Zoti, thonë ta që ka studiu si edhe njerëzore shumë, Gjozef Nanje për tyre, me inteligencë emocionale. Që do të thotë, a i qoftë bujk, qoftë profesor, qoftë ingjiner, qoftë zhrukëtar, a i ka kapacitet mendor, si pasoj e inteligencë emocionale, për të kuptuar cili për politikanëve, është më i mirë për të, pra cilja që në shumë hapë. Pra ju përtoni, Rama fiton për shkak të kapacitetit të shqiptarëve për të kuptuar se kuri... Kjo është një gjë. 100% biznesmen, do listat e punëtorëve para zgjedhjeve, me ID dhe qendër votimi, ti kërkon 100%. Gënjeshtar dhe ky. Kush apo këtu? Asë një fare. Imagjino të shtia se një fare dhe ma hedhë si argument pak të dështushëm. Po unë datë argument, po kjo dihet, po kjo ka dalë. Po ka dalë, listat. Tani, kjo bënd të mundur, kjo le kapacitetin, bënd të mundur që edhe në regjime... është vota e kontrolluar. Po, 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 ja, jemi rëta të gjoj. Kjo loj kapacitet... Se duke patur parësysh pozicionin e zektis, po e kuptoj. Po, pra, ja, dhe pra, pra, arsye bazë është inteligenca emocionale. Qa e informon inteligenca emocionale, janë shumë gjera. Por kjo bënd të mundur që edhe në regjime autokratike, si për shumë alla ishe i Jasinës në Bangladesh, që është familje politike, ka 20 vjetë që dominon Bangladeshin, njësit dalin në revolt edhe kur kapën të gjithë. Sepse mjafton që të shfaqet një mundësi shpresë që vendi ndryshon dhe këta janë liderët e duhur dhe njerëzit dalin. Njerëzit kanë dalë nëse një ishin kundra Mizalis, s'kishte burrë nënë që mund të blinte. Ramizali nuk i blinte dot, mora në 91-shin. Pra, ekziston kapaciteti që edhe në një vend autokratik, bile diktatorial, në Venezuelë shumica e njerëzve ishin kundër Maduros, apo do vërtet botërisht. A është kapur Venezuela ose ka vend tjetër kapur? Pra kështu e frigorifer, ai ndan në frigorifer, ndan ças ndan ai buku ja pa njerëz. Nuk hyn amerikan fare atje, ja? Si? Syn amerikan. Po ka shumë faktorë asula, po populli i Venezuelës është më i kapur se populli i Shqipërisë. Maduro mendoj unë. Diktatura Maduro është më kompleks se sa. Po hyn amerikan apo jo? Ora, të lutem. Pra, më lërë të mendimit, pra parimisht, ekziston mundësia që një popull edhe një regjim autokratik të mund të kapet pas një grupi politik që drejton një shpresë për të vend. Tani, që ndohë Shqipërinë, këthejmë të gjendja jonë. Partia Demokratike Shqipërisë ka që nga viti 2016, që shprehet se ka ndërprer mardhënjet, ose ndërprer mardhënjet me qeverinë. 2016 është momenti kur bënë zhjithë në Dibër. Aja është momenti, pra momenti kërë zhjithë pjesën pas u largua Shukri Gjelili, për shkak të incidentit, ose qëri që donë e të gjënë. Në ai moment Partia Demokratike Shqipërisë zyrtarisht ka thënë që ne ndërpresim marrëdhënien zyrtare dhe pak muaj më pas u bë çadra, pak muaj më pas u bën ato, ku diun s'për dredhje, do u dojë mandate, s'u fare zgjedhje, protesta, gazet. Pra Partia Demokratike Shqipërisë ka hyrë në një kurs të tillë që nuk e njeh institucionet që nga ajo kohë. Nuk është një gjë e re kjo që tani. Partia Demokratike Shqipërisë ka thënë gjithmonë që do bëjmë revolucion, mos bëjmë civile, kjo është përsëritet dorë mas dore. Në çin kohën kur Partia Demokratike le të themi e ka marr sekretarisë ish kryesi Berisha, është bërë një protest në fillim në korrik të 2002-shit, 7-7-7 ju qujt, u bërë një protest, pastaj u la, u bërë një nga nëntori, u la, u bërë një në maj, dhe kjo mund të protestaj 5-6 në 3 vite gjithsej. Do bëhet kjo tani, do bëhet njëra nga fundi i 10-torit, dhe njëra nga marsa dhe përfundoj të hymë zjedi. Kjo është cikli normal i mënyrës si vepron zjedi shqiptare për shkak të dopsisë së saj, sepse nuk ka zgjidhur problemi thëmëllor, nuk ka për nga vetja. Pse ne jemi këtë gjendje? Pse humëm aq keq në 2013-ën? Çka ka ndodhur me ne? Si e provojmë ne publikun? A na beson publiku? A kemi ne ide të duar dhe njerëz të duhur që bartin këto ide për të zgjidhur hallet e njerëzve? Shiko, publiku shqiptar, si shumë vende të tjera në botë, kanë dy shqetësime themelore, po të paktën tonë. Po ti thuaj tamam olla. Çka? Ka Berishën aty që nga 91-shi. Kaq. Po janë shumë të tjerë, po ti duhet të thënë Berishën. Dhe argumentin tjetër. Pse s'u votu Basha? Më leta mbaroj me përdot tash. Basha ka ikën, nuk është kryetari i Partisë Demokratike. Atëherë pse s'u votu? Kishte vulën, kishte atë, kishte etj. Unë mendoj se momenti më i mirë i Partisë Demokratike në këto vite ka qenë 2021-shi. Prilli. Ender, unë bëm në nder. Po, unë por unë mendoj se atë ditë me që hyrë këtu, se mos hahom linjën e logjikës, atë ditë edhe herë. Atë ditë mendoj që shqiptarët në një farë mase. Të lutem mos jemi në diskutimit. Çështja është, pra po thua që shqiptarët votojnë pro Edi Ramës dhe nuk votojnë pro opozitën sepse nuk shohin shpresë tek opozita. Mund ta kuptojim pak çfarë konkretisht. Ta them të gjë pra. Shqiptarët nuk votojnë pro Edi Ramës, sot nuk jam Edi Ramës. Edi Rama është pakinë në Shqipëri. Problemi është që regjimi ka mjete të tilla që mund ta inxhinjerojë më të vështirë kollaj fare kur nuk ka një opozitë që galvanizon njerëzit. Ka që thjeshtë. Okay, pra, regjimet autokratike gjithmonë kanë mjete inxhinjerike për ta mbajtur shtetin. Por do duhet që të galvanizohet energjia njerëzore me besueshmëri. Ka që thjeshtë, dhe kjo nuk e them unë këtë e thot alfa, studenti i bie parë shkencë politike ti këtë gjë. Nuk është dije, kjo është gjë e rëndomt. Okej.